e kom një person të jashtëzakonshëm krahun tim, e cila është me vërtet e jashtëzakonshme, e cila pothuajse e ka bërë veten time, veten e familjes tonë më të rëndësishme se sa veten e vet. Kum pas një fat jashtëzakonisht madh që pavarësisht që unë nuk jam një praktikant jashtëzakonisht i madh, që ta bëj njëherë që të jetë edhe besimtare. Dhe me të vërtetë jashtëzakonisht nuk mundam me i kërku më shumë Zotit se sa ai që më ka dhënë, dhe vetëm e falenderoj për çdo ditë që jam me gruntim dhe me familje. Bravo. A e di sa shqiptarë kësi kemi e të pikë? Këta dhe, për të vetë anë, për i është gazetarë e më burë. Më zbam shansë për aqenë, unë jam, unë jam teme arkivuar, të ashtë i në hapë komplet shumë të ri që kanë dalë dhe që nuk kanë generatët të re, po thua? Ja, se di, a, gjitha flokëm kanë metë, po... Ja, dhe, ka që mirë. Ka një, ja, unë jam generatë si e kalurë. Si që flokë ke që bërë Ja, pak po, jam trash pak. Ja, heq valo. Kur e kom nëllë futbolin për atë 3 viti, mas kampionatit evropian, jom konë 84 kile, 85, 84 kile, jom një 86, kampionatit evropian e kom lutë me 84 kile, jom shënosh,